Një speci e rallë është gjetur në ujratona peshku i quajtur nga biologët Ruveto ka rënë në rjetat e peshkatarëve vlonjat të cilët janë deshur me një peshk të rallë për ujrat e detit jonë dhe adriatik. Bëtë fjal për një speci e si dhe konfirmojnë peshkatarët që për her të parë shihet nga këta të fundit. Një speci e rallë ujratona Peshku i quajtur nga biologët Ruveto ka rënë në rrjetat e peshkatarëve vlonjat, të cilët janë ndeshur me një peshk të rrallë për ujërat e detit Jon dhe Adriatik. Bëhet fjalë për një specie si dhe konfirmojnë peshkatarët që për herë të parë shihet nga këta të fundit. Peshkatari Sherif Durmishaj konfirmon se specia në fjalë rritet në thellësi nga 600 deri 800 metra dhe mbetet një specie shumë e veçantë deri më tani e pahasur ndonjëherë nga peshkatarët. Ruveto, specie e rrallë e kapur nga peshkatarët, konfirmohet se është i konsumueshëm, por përmban shumë yndyrë teksa veçëmrit, shpesh nga biologët quet edhe peshku gjalë. Pak të në, në zonën tonë është ere parë dhe e, e, nga biologët ru veto e shprejnë, na, na, nga latinishtja na i njësën me mesaj dhe na i verifi e, duke vërtetuar se pëse kërë që i peshk ru veto, rri në 600-800 metra uj, është peshk me shumë ndyrë, Në, ata konsultojnë që mos të përdore për përfëmi dhe për njërës me probleme shëndësore, sepse ka shumë i ndyrë. Ndryshimet klimaterike mbede një nga rësujet kryesore për specie të tila të gjendura në brigje tona, ndërsa periudën e fundit ka patur një rritje të peshkut të tono, i cili gjithmon edhe më tepër bie në rritat e peshkatarve. Ndërko vërejen edhe specie të tjera si delfin që gjithse si janë të zakonshëm, por edhe lojet të ndryshme peshkeqeni, në disa raste mbede në të rezikshëm vizitore dhe shpeshta kanë qenë breshkat të këneve dhe specjet të ndryshme të breshkave. përveç reta ka retës që është MSD-ut, po kemi pasur dhe një specjet, ne cituam në gjuhën e beshkimit të të rusë, nga që lëvist e shumë shpejt. Përveshka i shumë? Pesh ka qenë ka pasur, ka pasur. Oma në në gjithë ka qenë pje prerje vogël, dhe kurse i ashtë është vërtetuar, dhe janë dy specie që kjë kanë dhe specie paka shumë agresive, që ju në grupimin e këtyre ja janë të rezikshem. Në vitet e fundit, speciet e rralat të detit janë shtuar në djeshëm në brigjet e vlorës, speciet të cilat janë kapur edhe për her të parë nga peshkatarët, të cilat konfirmojnë se ka disa loje të ndryshme të cilat të në brigjet tona, si shkakin grohje së detit dhe ndryshimeve klimaterike.